Banorët e zonës së Porto Romano në Durrës protestuan paraditën e së diellës kundër vendosjes së mbetjeve, të konsideruara si të rrezikshme nga industria në zonën e tyre të banimit. Ata kërkuan ndërhyrje urgjente të autoriteteve për largimin e këtyre mbetjeve, duke shprehur shqetësimin për rrezikun që ato paraqesin për shëndetin e tyre. Ne jemi familjar, kemi fëmijë dhe të moshuar, këtu na kanë sjellë një kancer të tmerrshëm, u shprehën banorët gjatë protestës. Ne nuk jemi endacak që rrim qytetit Durrësit e flem jashtë. Ne jemi familjar, kemi fëmijë, kemi pleq, kemi blektori. Shifi blektoria kua. E ne vene klot e pi uja ti edhe mile mëra partë lopën ose trakteo se pi e vetë. Pse nuk ven këtu të mire dhvesh me poplin se jo, a i tha 200, a nishin e 40 metrë. Skolina me skolinën. A i pranarë, që shë ka bon, pëse se ka qu të shpje e vetë, të lagje e vetë, po e ka siel këtu. Për interesa personale, me marëm qafë zdi sa familje këtu. I bëthire qeverisë, kriministit, edhe kushe ka bon, edhe përkorore, e përkorore si i ka sekustrua këto, dhvinjet bashkohet me ne këtu dhe të nave për përgjigje. Të janë mbetje toksike, të arsenikut, të plumbit, të metaleve me ngjyra, që inspirojnë shumë shpet në thellësitë e tokës. Për mu, është një veprim jashtëzakonisht i rrezikshëm. Jo vetëm për banorët, por kjo është edhe për gjithë Durrësin, për këtë zonë turistike. Na vetëm problemi që është bën media, na mos më qenë hiç rrezikshme, na s'mund të rrim qetë. Pasi qëndruan prej 12 ditësh në det të hapur, autoritetet zbatuan një vendim sekuestro të prokurorisë të Durrësit dhe shkarkuan 102 kontenier me mbetje të dyshuara si të rrezikshme. Këto mbetje u vendosën në një pronë nën menaxhimin e Agjencisë së Administrimit të Pronave, sekuestruara dhe konfiskuara pranë Ekopark në Porto Romano. Sipas raportimeve, këto mbetje që dyshohet se përmbajnë mbetje të rrezikshme ishin eksportuar nga Shqipëria deri në Tajlandës, por u kthyen pas alarmit të dhënë nga organizatat mjedisore. Udhëtimi i 102 kontenierve me destinacion Tajlandën kanë gjallur shqetësim prej muajit gusht, kur organizata mjedisore Basel Action Network griti alarmin se brenda tyre mund të fshiheshin tonelata me mbetje të rrezikshme me burim hirin e oxhaqeve metalurgjik elektrik.